Themelore. Themelore. Bart janë nga një sirtar në tjetrin, nuk e zgjidhi këtë rast që nga 2008-a. Epilogun, kjo lënd që është kontest ekonomik do t'a marrë shumë shpejt nga gjykata komerciale. Institucionit më të rritë të drejtësisë në vend që nisi punën në krye të kësa jave janë transferuar rreth 8.000 raste tjera konflikte administrative dhe konteste tregtare. 6.754 lënd janë pranuar gjithsejt në gjykatën në dhomat e shkollës sport, ndërsa në shkollën e dytë aktualisht janë 1.342 lënd. Kjo i bie se 10 gjyqtarëve të parë 6 në shkallë të pare, 4 në të dytën, indahen nga 1.125 dhe 335 lëndë se cilit krahas të rejave. Përveç stafit që do të plotësohet me konkursin që u hap, po këtë të mërkur, sfidë komercialja ka edhe hapsirat. Zyret janë vendosur në katin e 4 të themelores përkohësisht. Ekziston koordinim që nga data 1 janar 2023 kalohet në ndërtesën e Gjykatës Supreme, ndërsa Gjykata Supreme të zhvendoset në një objekt tjetër. Nisje punës megjithatë sipas kryetarit të komerciales Mahir Tutuli, nisi për të mos i lënë qytetarët të presin më gjatë për fshir lëndët e investitorëve të huaj që nuk janë pak. Ndikuar mes 80 deri 100 lëndë. Nga të huajt përveç lëndëve, gjykata do të marrë edhe praktika, por kërkohet zgjidhje edhe për një çështje. Fusha komerciale është fusha e rrete, ne, për shkak se kemi kalu prej një sistemi të ekonomisë centralizuar dhe pothuaj se jemi në vitet e para të zhvillimit të kësaj fushe. Prandaj kemi mungesa doktrinës juridike, literaturës në përgjithësi. Seancat e para në dhomat e shkallës së parë pritet të mbahen gjatë shtatorit.